pas plot një viti, rikthehet Ilda Beleri, Jaku do ta shohi moderatoren. Moderatorja Ilda Beleri është kaputur nga televizioni në muajt e parë të vitit të shkuar. Për momentin duhet shijoj gjërat e bukura me familjen dhe shoqërinë, ka thënë ajo e pyetur për arsyen. Së fundmi Ilda ka lajmëruar se është gati të rikthehet sërish në ekran. Me anë të një bisede virtuale me ndjekësit, moderatorja ka njoftuar se gjatë kampionatit evropian do të vi me një program të sajnë. Për Europian, do të rikthehem si autore moderatore me një program timin, ka shkruar Ilda pas zbuluar më shumë detaje.